Të nderuar teleshikues, përshëndetje. Unë jam Roland Qafoku dhe ky është emisioni Dekalog. Shqipëria politike dhe jo vetëm ndodhet në këto 24 orë përpara disa zgjedhjeve shumë të rëndësishme në krye të institucioneve më të rëndësishme. I pari është ai i BKH-së, që u konfirmua dje Joni Keta nga konfirmimi që i dha Këshilli i Lartë i Prokurorisë në krye të Byrosë Kombëtare të Hetimit. Institucioni i dytë është Avokati i Popullit, që pritet nesër në Parlament të votohet, me shpresën që do zgjidhet, sepse në maj të vitit 2026 mbushen 4 vjet që konsumohet mandati i dytë pa pasur një drejtues të zgjedhur. Dhe treta është drejtuesi i ri i strukturës së posaçme antikorrupsion, mes të cilëve kemi 4 kandidatë: Ervin Gojka, Adnan Xholi, Doloresa Musabelli, Klodian Braho. Pra nesër, Këshilli i Lartë i Prokurorisë do zgjedhin mes këtyre 4 kandidatëve kush do jetë pasardhësi i Altin Dumanit. Po për avokatin e popullit ka dhe një problem tjetër politik. Partia Demokratike ka njoftuar tërheqjen nga ajo që quhet firma që është dhënë kandidatëve dhe unë po i lexoj për të qenë më konkret. Ardiana Kalaja 44 firma, Aranita Brahaj 35 firma, Besim Ndrigjoni 34 firma, Endrit Shabani 35 firma, Skënder Aluci 30 firma dhe Tartar Bazaj 28 firma. Janë të gjithë firma të marrë nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike. Por në parlament ne nuk e dim kush do votohet dhe Partia Demokratike ka njoftuar tërheqjen dhe me të vërtetë është bërë një situatë kaotike që nuk e kupton kush. Për diskutuar për këto tre zgjedhje, pra tre institucione shumë të rëndësishme në shtetin shqiptar, të drejtësisë dhe jo vetëm, unë kam ftuar një personazh që është për herë të parë, unë e kam ndjekur me shumë interes mendimet, veçanërisht ato të zgjedhjeve, po sot unë e kam ftuar në një rreth më të gjerë se sa zgjedhjet, sepse sa herë themi zgjedhjet ne Gerta Meta duhet ta ftojmë patjetër, po jo, nuk po e ngushtoj kaq shumë. Domethënë, si një drejtoreshë e organizatës për kulturë demokratike, Gerta Metën e kam sot në emisionin Dekalog. Faleminderit që pranuat ftesën, zonja Meta. Faleminderit, Landi, edhe për fjalët e mira dhe për prezantimin. U munduat që të më largonit pak nga zgjedhjet, por unë do rri te zgjedhjet, duke thënë që ne vëzhgojmë zgjedhje, por ne jemi dhe monitorues të institucioneve për të parë si funksionojnë institucionet e shtetit, sa transparente janë ato, çfarë demokracie figuron në bashkëpunimin ndër institucional. Që ka emrin këtë për kulturë demokratike? Pyetje shumë e bukur. Më pëlqen, jo, nuk ma kanë bërë dhe ndoshta kuriozitetin e kanë shuar se në marrëdhëniet që ne kemi në rrethin ton brenda llojit ton, ndoshta dhe e din si origjinë, por unë di të them që organizata që unë drejtoj për momentin është një organizatë që është krijuar nga amerikanët, është nga Instituti Demokratik Amerikan NDI, i cili në fillimet e veta, që në 92-shin është një nga organizatat më e vjetra edhe e para që ka filluar me monitorimin e proceseve zgjedhore. Dhe besoj që duke e krijuar amerikanët, duke e mbështetur për disa vite amerikanët për sa i përket nga ana teknike, por edhe nga ana financiare, besoj që edhe ne kemi fituar një lloj eksperience, por mos me pas frikë ose me hezitu, bashkarisht kanë qenë, sepse bashkarisht kanë qenë, po natyrisht që shqiptarët që kanë punuar edhe drejtuesit e hershëm, ose si thuash ata themeluesit e parë të organizatës, ka qenë shoqata për zgjedhje të lira dhe të ndershme, dhe me kalimin e kohës, kur gjërat, kur fryn erat, kupton që do një dominancë tjetër për të kuptuar dhe për të hyrë më thellë në mënyrën si funksionon demokracia nga ana institucionale, atëherë shoqata për kulturë demokratike ka në fokusin e vet jo vetëm vëzhgimin e zgjedhjeve, por edhe këtë sjellje, edhe angazhimin qytetar. Okej, ose unë për këtë të kam ftuar, se zgjedhje nuk janë vetëm ato që zgjidhen parlamenti dhe pushteti lokal. Ka dhe zgjedhje që bëjnë institucionet e tjera dhe kemi disa momente që unë do të pyes, sidomos ajo nesër 11 anëtarë të KLP-s zgjedhin mes 4 kandidatëve, 11 pjesim për 4, mua më duket si 28 kamiona për 13 bataliona ka qenë ajo? Ajo po, skeçi i Fadilasës në Durrës, ë? Të kujtohet besoj. Po, e kujtoj shumë mirë. Shumë duket nesër. Po fillojmë për parën. E njohim. Joni Keta u zgjoth drejtuesi i ri i Byrosë Kombëtare të Hetimit, si pasardhës i Aida Hajnës. Si e pat ju këtë zgjedhje njëherë? Ishte zgjedhje normale në atë pikëvështrimin e për kulturë demokratike? Shiko, institucioni i SPA, domethënë i BKH-së, që, që vjen si po? varësi e institucionit që të shumë përfolur SPAK-u, dhe ne prandaj na shkoi dhe goja direkt ke SPAK-u. Shumë përfolur. Ka konotacion negativ? Jo, se kur përfolesh, përfolesh dhe për mirë dhe për keq, por pritshmëritë e qytetarëve, për institucionet e reja drejtësisë dhe sidomos për SPAK-un, dhe natyrisht ne e lamë edhe për mënyrën se si veproi dhe reagoi për zgjedhjet, po për momentin që jemi për drejtuesit e rinj të institucioneve, ë na vjen shumë mirë që filozofia e institucioneve të drejtësisë është që të zgjedhin njerëz të cilët kanë një karrierë profesionale të vërtetë dhe njerëz të cilët janë teknicien dhe e njohin mirë, si thuash, procesin ligjor edhe procesin penal. Po? Dhe natyrisht që BKH-ja si një byro kombëtare hetimit, si një institucion që heton se çfarë ndodh dhe ku de facto dhe de jure ti, si thuash, i kap njerëzit me prastë në dorë, kur ata e shkelin ligjin, domethënë kjo është një figuracion që ne e përdorim në zhargonin popullor, por mendojmë që... Në anglisht si përkthehet kjo? Po... jo, nuk e themi në anglisht, na pëlqen që ne të flasim shqip dhe ka ardhur momenti që në Shqipëri duhet folur shqip. Jo, me që ju jeni amerikan, jeni amerikan si, si organizatë, po ndaj po them. Jo, nuk jemi, jemi organizatë shqiptare. Po mirë, po mirë, ju jeni si me foundersat tuaj ishin amerikanë tani. Po patjetër, do të thënë kanë kanë mbështetur. Kanë me presh në dorë. Patjetër që institucionet e drejtësisë duhet të vënë përpara përgjegjësisë njerëz që shkelin ligjin në mënyrë flagrante, por jo vetëm. Ne na vjen mirë që të paktën për momentin është kuptuar që njerëzit e drejtësisë nuk duhet të jenë njerëz të kapur nga politika. Dhe ndoshta përzgjedhja e këtyre emrave që janë Për Joniketën e ke thënë. Po, përzgjedhja e njerëzve, jo vetëm të Joniketës, po dhe lista që Jo, do them, do do po, vazhdojmë, po mbetemi këtu te drejtuesi i BK-së. Joni është si e ke, si si e ke profilin e tij? Unë mendoj që është një djalë i cili është rritur me sistemin e drejtësisë, është e ka filluar karrierën pikërisht si një OPGJ e thjeshtë dhe e ka prekur terrenin, e ka prekur terrenin dhe di gjithë informacionin e duhur, është një person edhe një djalë Tirane, Tirone, që themi ne, na pëlqen, po patjetër që unë gjenezën time... Meta, e ke të bashkëshortit? Është bashkëshorti, është puro Tirons, bashkëshorti im, kështu që e kam edhe, edhe Meta Tiron, po, po mbiemri jo, vajzërisë? Jo, nuk është Meta Skrapari, se e kuptova konotacionin. S'thashë gjë, unë ti, ju e thatë. Është vajzërisë. Është Spahia, unë kam një origjinë nga, nga Prizreni që e them me kënaqësi, por po që gjyshi dhe gjyshja kanë ardhur herët, babai im ka lindur në Tiranë, kështu që unë ndihem unë jam tironse. Ti je thjesht ke ardhur më shpejt se mua në Tiranë, unë 82-shin, ti 32-shin, ke ardhur 50 vjet më parë. Një një tironse e mirë. Kështu që pa duke pa bërë Jo, të pëlqeu kjo që është nga Tirana ai. Më pëlqen sepse më pëlqen jo, jo, në kuptimin Po ti ishe nga Lushnja fjala ose nga Skrapari. Do ta pëlqeja se se edhe lushnjarët kemi parë. Ose nga Puka fjala. Kanë edhe nga Puka patjetër. Po, po. Kanë një stil dhe një inteligjencë veriorët për t'u admiruar. Ose dhe nga Vlora, se mos se mos. Dhe nga Vlora që janë të drejtpërdrejtë, po dhe nga Saranda, po edhe ku di unë nga Konispoli. Po atë pse pse e the këtë? Patjetër, jo. Unë mendoj që e thashë këtë jo për t'i bërë qejfin komunitetit të Tiranës ose të tirancëve, por për të për për të fajësuar, për të përfaqësuar qytetarinë. Domethënë, kur Nuk themi që vetëm tironcët janë qytetarë, po po flasim në mënyrën e e përkthimit edhe në mënyrën e investimit, patjetër që ne kemi nevojë për njerëz qytetarë, njerëz shkolluar, njerëz të cilët dinë të dëgjojnë dhe njerëz të cilët përfaqësojnë mirë dhe, Joni dhe komunikojnë. Dhe unë mendoj që Joni Keta është rritur në një familje të tillë dhe besoj që nga ana institucionale është një nga personat që nuk dua që të them tani është më i miri në këtë botë. Pro. A tjetër, patjetër që po. Unë po them që starti është i mirë, pastaj është detyrë e Jonit. Tani si djalë, si djalë i prokurorit të njohur Hysen Keta. Po, patjetër. Dhe e zysh e profesoreshës Majlinda Keta. Zysh Majlinda Keta, drejtoreshë Majlinda Keta, profesore Majlinda Keta. Profesore. Ka këtu që ai, do të thënë është djali i babait në aspektin juridik? Po, tirancit tonë, dardha në dardhë, bie, kështu që... Po pse ne nga Skrapari si themi ne? Nuk e di, ju e keni me limona dhe portokalle, më duket? Jo, jo, Skrapar s'bëhen fare limona dhe portokalle, po ne, atje rrushi bëhet, po le, mos i fut këtyre... Po mirë, raki rrushi. Mos i fut këtyre... Raki rrushi me shije ose pa shije. Po, kështu që mendoj që detyra e Jonit është që në gjithë këtë pozitivitet që është mirëpritur, me thënë të drejtën është një nga kandidaturat që ne kemi dëgjuar vetëm fjalë të mira, për Për pos asaj që ne bëjmë shaka. vlerësime pozitive. Ne kemi dëgjuar dhe Vetëm zoti Berisha tha s'e njoh. Vlerësim pozitiv është dhe kur e thotë zoti Berisha që që nuk e njoh. Dhe unë mendoj që zoti Berisha është është një nga aktorët që ka informacionin maksimal. Ti mendon që Berisha s'e njeh s'e njeh Joni jo më kot, jo më kot doktor Berisha e tha që nuk kam informacion dhe nuk është në listën e personave dixhital që unë kam informacion, por mendoj që së shpejti do kemi dhe një reagim më.